Ne, dë, tra. Përshëndetje, përshëndetje shikues të dashur. Jemi këtu në emisionin Mirëmëngjesi në rubrikën një shëtitje me erën me Muajra Begolli. Sot e kam një musafire dhe është shumë speciale dhe jemi në shtëpinë e saj. Dhe ajo është Fiona Glavica ose e njohim si Pajtesa. Përshëndetje. Përshëndetje Era, faleminderit shumë për ftesën tënde. Faleminderit që e ke pranu ftesën. Faleminderit ty. Mu po mbjanë kogja shumë me këto aktorët e fundit që po i gjiroj, që i kom njofë dhe ma për para. Ty të kom pa një herë në rrug, edhe kemi bo një foto bashkë. Zdia po të kujtojë. Unë nuk i mbaj me në shumë, se po mbjanë pak ma shumë i po me fanë, sa me bo foto, mas një pi haroj. Po, më ma kujtu në shta fotografi, nëse ku i kemi bo, në shta më kujtojë. TRTK-ja i kemi bo. A keni qenë si grup të nashët të ka, vi që imi taku kështë? Vetëm imi taku. Okej, ose mbojme, zakonisht të rëtë këja na vinë si grupë të organizume, mas një piharoj. Faleminderit shumë që e ke pranu ftesën, unë jam shumë e lumtur që të kam në rubrikën time. Faleminderit ty, mu më ka pëlqyer shumë emisioni yt, unë i kom pa, edhe me shumë kënaqësi e kom pranu ftesën prej teje. A vazhdojmë me intervistën? Vazhdojmë. A është e vështirë me qenë aktore? Është edhe nuk është. Për disa gjana është shumë e vështirë, po për disa tjera kënaqesh. Do me thonë si aktrimi që ka tjep si ndjenjë, të plotëson shumë si person. Mirë po në anën tjetër edhe shumë të hargjën. Do me thonë të merë qa shumë energji, qa shumë kohë që nga një herë lodhësh, po mas një të plotëson, kur isha qështu fansat, kur isha rolin tënë që e kemë ri, ma një të plotëson edhe të përmbush edhe thua, okej, okay, bile kom bodi qka. Momenti ma i që ditë shumë. Te mendoj në i moment që ditë shumë. Së më kujto o diqka. Okay. Që më bjanë në gjatë intervjisës, të tregoj. Okej. Okay. Kur ke qenë e vogël, qëfar ke dashur të bësh, aktore apo gjatë rrugtimit e ke përzgjedh aktrimin? Kur kom qenë e vogël, kom pas shef me hynë mjekësi, edhe kjo krejt rasisht. Më ka ndodhë një incident i vogël, e kom prej gishtin edhe kom mendu që jam shumë e forë, se e kom shiku të ma qef gishtin edhe kom mendu që muj mu bona e herë mjeke, po mas një gjatë rukëtimit tim e kom pas që jo, nuk është letë. E aktrimin e kom pas andër prej kur kom qenë shumë e vogël. Kur kom qenë në klasë 2 në shkollë fillore, kom marë pjesë një imitime edhe prej aty kom fillu me dasht aktrimin edhe kom vazhdu mas një rrugën time. Në shkollë fillore kom marr pjesë në për imitime deri pothuajse në shkollë të mesme. Në shkollë të mesme kom marr pjesë në disa emisione për vallëzim dhe imitim, edhe masnej prej fakultetit aktrim forever. Cili aktor të qa ka shpia të pëlqen më shumë? Krejt aktor të qa ka shpis më pëlqen, edhe po besoj që pa asnjërin prej tyre nuk bën seriali jon, se me një farë mënyrë jemi shpi. Mirë po besoj që pa Gjekun nuk ishë bon asë një mënyrë edhe për mu është ma i mirë në shtana seri. Okej. Okay. Nëse jo aktore, qka ti e tha? Mjeke. Mjeke. Okay. Jashtë. Jashtë komplet aktrimit. Okej, okay, vazhdojmë me pyetjen e radhës, çfarë ndjenje ishte kur u bëre nën për herë të parë? Muj me qujtë si ndjenja më e bukur është ndjenja e të qenurit nën. Tregon dhe një histori me Lekën, me djalin tëndë. Me Lekën, gjatë këtyre Leka i ka bo 9 muaj. Gjatë këtyre 9 muajve, kemi pas qatë shumë histori që s'po dija cilin me enda. Kemi pas të mirat, këqia. Po, mu i me thonë që ma shumë kemi pas histori të bukura me Lekën. Kemi kriju histori të bukura për familjen tonë. Kështu që s'po di me enda. Në një momenti i lindjes ka qenë për mu ma i veçantë. Se edhe si ndjenjë për mu ka qenë një ndjenjë re, edhe diçka e papritur në jetën tamë normalisht. Mirë po gjatë krejt kësaj kohe, po them që kemi pas shumë momentet mira, kështu që s'po di me ndoa diçka ma të veçantë. Nuk po di. Kjo pyetje më pëlqen mas shumë të pikëj pyetjeve. Bëje të qeshurën, a mund ta bësh të qeshurën e bebës? Mu kjo më pëlqen shumë. Stash vonë, një ditë diçka kur ka qajt Leka, kom qerë si bebe, kom haru krej që mui mja bo Lekës që të qeshurën, edhe kur kom qerë si bebe, më këshyri të me ku e, më dull një mam tjetër a që ka vo. Që fe boj? Më pëlqen kjo pjesë shumë, më pëlqen shumë, që shë bënë? Nuk e di, është një zoj më rëndë shumë që unë mui me bo,
edhe nuk e di asë qysh e kom zbulu, veç thjesht e kom bo një arë vetë, e kom provu e qëtë zonin, edhe mas nej e kom regulu, e kom bo si të qeshun, edhe nuk e di. Ta kësha pasë edhe unë këtë sen. Unë është me pasë, veç nështë ta nuk e din, se e ki dikona talentin brenda. Qëka të pëlqen më shumë të roli i pajtesës? Të roli pajtesës më pëlqen gjithë shka që nuk është i njejt me Fionën. Gjithë shkri që nuk ka të përbashkët me Fionën më pëlqen. Unë e besoj edhe shpresoj që pajtesa nuk i njohë me Fionës. Jo për shka këtë pajtesës si karakter, po na thjesht aktor mundohemi zakonisht me i karakterit tonë të përditshëm, me bëhë diçka jashtë prej vetës me qitë të personajit që e bojmë. Kështu që më pëlqen gjithë shka që nuk i përngjohë me Fionës. Çfarë mendon për Ira Begullin? Ira Begulli një qikë shumë e bukur, shumë simpatike edhe super moderatore. Faleminderit shumë. E, për rubrikën një shëtit e mire? Shumë e mirë, unë i kom shiku vetëm dy, më kam pëlqy shumë edhe të përgëzoj ty shumë për punën tone edhe për shpresoj që kemi vazhdu tutje, se Leka është ka ndihet këto. Na i ndreqi rubrikën? Na i ndreqi një pjesë. E... Qëfar do ashtë atë pësë i përfundum pytjet? Për qudi përfundum, se në rubrikën një shqetitime i rënë kur si përfundojnë a pytjet, se Miranda gjithmonë bën, a den katë përfundone, se përfundoj. Po kësa i re përfundume dhe falim derit shumë që ke qenë pjesë e rubrikës një shqetitime i rënë. Unë falim dëroj ty shumë për ftesën, edhe më ka pëlqy shumë ideja me qenë me një emision, me unë nuk kom boj emision për shumë me fmi, edhe më ka pëlqy shumë ideja jote. Kështu që të përgëzoj ty për punën tonë dhe vazhdo tutje. Përqafi shumë, përqafi Fiona. Faleminderit shumë Fiona, tash është koha me përmbyllë rubrikën. Faleminderit shumë shikues të dashur. Ju dua dhe ju përqafoj fort.